La cittadinanza è invitata a restare a casa. Të gjithë njerëzit janë të lutur të qëndrojnë në shtëpi dhe të shmangin çdo dalje të panevojshme. Kjo është thirrja që dëgohet më së shumti tashmë në Italinë fqinje, pasi i gjithë vendi është kthyer në një zonë të mbrojtur nga koronavirusi. E ndërsa numri viktimave dhe të infektuarve vijon të rritet me ritme të shpejta, Italia është vendi i dytë pas Kinës që po përballet me betejën më të vështirë, pasi janë regjistruar 631 viktima dhe më shumë se 10.000 mbartës të sëmundjes. Nga dita e djeshme, qytetet duken pothuajse të zbrazura. Shkollat, kafenet, bizneset, bibliotekat, kinemat gjithashtu janë bosh. Ndërsa sot, Këshilli i Ministrave përcaktoi një fond shtesë emergjence për 25 miliardë eurosh. 25 miliardi. Kryeministri Giuseppe Conte bëri të ditur se pothuajse gjysma e kësaj shume do të shkojë në mbështetje të biznesit, familjeve, sektorit të shëndetësisë dhe tregut të punës. Ndërkohë, Kina ka dërguar një ekip ekspertësh mjekësor në ndihmë të Italisë. Edhe në Maqedoninë e Veriut, ku numërohen 7 raste të infektuara, si dhe në Greqi, ku janë raportuar 89 të prekur me koronavirus, janë marrë masa duke mbyllur shkollat dhe qerdet për të paktën 14 ditë, ndërsa është rritur edhe sensibilizimi i njerëzve të cilët janë këshilluar të shmangin daljet e panevojshme. Gjithashtu, janë shtrënguar masat e dënimit për personat që nuk respektojnë rregullat e karantinës. Fatmirësisht, Kosova dhe Mali i Zi nuk kanë regjistruar asnjë rast me COVID-19, por është shtuar kujdesi dhe masat paraprake. Qeveria e Kosovës miratoi një buxhet prej 10 milionë eurosh për të gjitha institucionet shëndetësore, ndërsa janë shtuar edhe kontrollet në kufi.